Përkohë, kryetari Partisë Demokratike sot ishte në vizitë në anë të Elezit për t'u uruar qytetarëve dhe kryetarit Mehmet Ballazhi, fitore në cila si pas ti do t'i mbaj së bashku e të palekundur në transformimin e kësaj komune. Me qeverisin e PDK-s, Hani Elezit nuk do të mbetet më vend kalim, por do të bëhet vend qëndrim për ndërmarsit, punëtorët, të rinjt dhe të rejat që kanë aspirat e të cilët tash e kanë edhe një adres. E në vizitën që i bëri komunës e Kaçanikut, Krasniqi vlerësoi punën meritore të Besim Iliazit, për të cilin tha se në raundin e dytë të zgjedhjeve do të avullos vazhdimin e qeverisjes së tij transformuese.